Në burgun 325 në Tiranë sot ishte ditë feste. Gratë e dënuara përveç se festuan me familjarët e tyre, ato morën dhe një premtim të rëndësishëm nga ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj. Ministra Gjonaj tha se do të angazhojë fort që një pjesë e tyre të përfitonin nga amnistia e fundvitit dhe të fitonin lirinë. Madje në këtë drejtim, ministria i bëri thirrje opozitës që të bashkojë votat në kuvend me shumicën dhe të votojnë amnistinë. Unë shpresoj fort që edhe ajo amnisti të cilën ne kemi propozuar të miratohet nga kuvendi, përfitojnë nga raste që t'i bëjë thirrjen edhe opozitës që ta votojnë në parlament amnistinë me qëllim që një pjesë për jush të përfitoni dhe të ktheheni për ngjyrat familje. Ministria foli edhe për projekte që Ministria e Drejtësisë ka nisur për të mundësuar kushte më të mira jetese në institucionet e vuajtjes së dënimit, por edhe mundësi trajnimi e punësimi për to pasi të fitojnë lirinë. Mesazhe urimi ministria kishte rezervuar edhe për stafin e policisë së burgut, tek të cilët vlerësoi për kushtimin në zbatimin e detyrës së tyre.